miqtan suedez dhe janë në mënyrë të posaçme, janë plotësisht mbështetës dhe të angazhuar që ta shtyjmë përpara procesin, por edhe në aspektin e bashkëpunimit bilateral, ku kemi arsye të jemi shumë mirënjohës për Suedin, që në të gjitha këto vite i ka qëndruar Shqipëris pranë si një mik i vërtet. Projektet e bashkëpunimit me Suedin kanë qenë projekte që gjithmonë kanë sjell cilësi, gjithmonë kanë sjell mësime dhe gjithmonë kanë vlerësuar për të hedhur hapa më tej. Ashtu si kundër, pa tjetër që ne jemi shumë të lumtur që së shpejti do të kemi në Shqipëri çeljen zyrtare të një investimi shumë të veçantë suedez në turizëm dhe shpresojmë që kjo do të vlejë për të promovuar drejt për drejt përmes një shembulli konkret Shqipëri turistike në Suedi dhe në vendet nordike dhe njëkohësisht për të tërhequr më shumë investime nga Suedia dhe në vendet nordike. Dhe e fundit, po jo për nga rëndësia, kemi diskutuar për një hap të ri në bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe të luftës kundër krimit organizuar, gjë që ne po e bëjmë me sukses me disa vende, ku kemi kaluar në një fazë tjetër të bashkëpunimit me një ndërveprim në teren të oficerëve të policisë shqiptare në shtetet përkatëse dhe të oficerëve të shteteve përkatëse në Shqipëri për të koordinuar më mirë luftën kundër krimit organizuar, që është një sistemi koordinuar me shumë nënshtetësi dhe me shumë pika veprimi. Në këtë aspekt, duke e dëgjuar me shumë vëmendje kolegen time të dashur për situatën në Suedi, ku ka një periudhë vështirë me krimin organizuar, dhe përsa në takon kemi mundësi të japim një ndihmës dhe të përfitojmë nga ky bashkëpunim edhe për të ndihmuar vetë për atë segment të krimit organizuar që ka lidhje me Shqipërinë, jemi absolutisht të gatshëm që të çojmë në Suedi oficerët tanë, të mirëpresim këtu oficerët suedez dhe të shtrëngojmë darën për elementet kriminal në rrjetet e krimit organizuar në Suedi që janë nga Shqipëria dhe që kanë lidhje detyrën në Shqipëri.